Scena politike apo tentimi sinqert për të zgjidhur një herë përgjithmonë çështjen e shtëtisë së qytetarëve, në veçanti të shqiptarëve, çfarë parasheh propozim ligji i opozitës shqiptare. Kjo është qëndrim i platformës tonë zgjedhore që brenda 100 ditëve do parashtrojmë ndryshimet në kuadër të shtetësisë për zgjedhjen e hallëve të shqiptarëve. Tu s'ka politikë. Çdo i lindur i cili ka jetuar deri në 8 shtator, në vitin 1991, në ditën e shpalljes pavarësisë, Republikës së Maqedonisë atëherë, i takon marrja në shtetësisë konform rregullave që parashihen për marrjen në shtetësisë. Sa mund të jetë numri i qytetarëve që jetojnë këtu e që nuk kanë shtëtësi sipas opozitës shqiptare? Posaçërisht të shqiptarët numri tekalon 50.000. A manipulohet ose jo me këto numra? Ne në subjekte politikës kemi nevojë të manipulojmë me këto numra. Unë thash fillimisht për një qytetar, ne do ngrisim njëjtën proces propozim ligj. Sa vota nevojiten për të miratuar ligjin e ri për shtëtësi? Me 61. A do të mbështeten nga të gjitha partitë shqiptare dhe a do të mund të miratohet ky ligj? Ne kemi besim që do hasim në mendjen e shëndosh të çdo deputeti në vend. Po pse kjo çështje është pikë e dobët për deputetët maqedonës? Ata kanë problem me vetveten e njerëzit kur kanë komplekset e veta, s'mund t'i shërojnë me mosdhënien në shtetësisë njerëz që e meritojnë. Për këto dhe çështje tjera përgjigjet më të hollësishme jep koordinatori i grupit të deputetëve të Aleancës për Shqiptarët dhe të Alternativës, Skender Recep Zejt. Na ndiqni.